Komuniteti italian i supermarkets më i madh në vend ka një kërkesë të drejtë për drejtë për qeverinë. Pas largimit të fuqisë punëtore, biznesi italian bën apel për frenimin e këtij fenomeni. Në Shqipëri janë të pranishëm shumë kompani italiane që operojnë në disa sektorë të ekonomisë dhe që janë në nevojë për kapital njerëzor. Kërkesa që ne i bëjmë qeverisë është të bëjë të pamundurën që të mbajë të rinjtë në Shqipëri duke kontribuar në sektoret kryesorë nëpërmjet formimit profesional. Supermarketi italian vënë në dukje dy rrugët ku duhet fokusohet qeveria për të amortizuar efektet e emigrimit të fuqisë punëtore. E para është investimi në arsim në atë profesional për të përgatitur të rinjtë të kualifikuar. Nga ana tjetër, qeveria duhet të mbështesë me stimuj fiskal ata sektorë të ekonomisë që janë më në nevojë, duke kontribuar në këtë mënyrë që të rinjtë të mos largohen. Sipas Kofindustrias shqiptare, sektori teknologjisë e informacionit duhet të jetë në fokus të politikave të qeverisë si dega më e kërkuar nga të rinjtë.